mirë, nuk do të largohemi nga Superliga për të analizuar atë dhe për të folur për karrierën e tij. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejt Skype me Hysen Memollën, futbollistin e Egnatias. Hysen, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve. Hysen, si po shkon aty te Egnatias? Si po të duket ambienti? Ambienti për momentin shumë mirë, domethënë çurëm kim prit shumë mirë, besoj që ambienti për shtatën jam shumë, domethënë i lumtur. Pse u rikthyet tek Egnatia? Si edhe një herë? Pse jeni rikthyer tek Egnatia? Edhe një herë se nuk gjova, fal. Pse jeni rikthyer tek Egnatia sërish? Më dëgjon tani? Po. Hysen, ke luajtur në një ekip në Finland. Pse e kthyer tashmë tek Egnatia në një kampionat shqiptar? Normal thjesht ka qenë një zgjedhje, domethënë ant eksperiencës time që kishte dëshirë, domethënë për një eksperiencë. Vetëm të lutem të kërkoj diçka, mos ma lëviz shumë kamerën. Po. Okej, shumë faleminderit. Po domethënë si ç'është të thon, kishte dëshirë me bën eksperiencë këtu në Shqipëri, kështu që erdhi telefonata e presidentit edhe domethënë jam me origjinë nga Rogozhina dhe kishte dëshirë domethënë e pranova më një herë, domethënë rikjestën e klubit, kështu që jam shumë krenar për zgjedhjen, do punojmë shumë fort të arrim, domethënë qëllimin ton edhe vazhdojmë me punë. Po hasni vështirësi në futbollin shqiptar? Normal që ka vështirësi, po megjithatë përshtatem siç individ, siç ekip, që mundohem të bëjmë sa më të mirën për gjithë. Cila është vështirësia që po has me Molla tani në këto momente? Po, normalisht fizikisht, sepse ndeshja fundit e imi ka qenë me datë 28 tetor, kështu që kanë kalu 3-4 muaj. Po me gjithë atë po punoj sa ma fort, rikëthejmë sa ma shpejt në fush edhe t'jap kontributin tim ekipit. Me Molla jam kurioze, kishit oferta në janar nga ekipet të tjera shqiptare? Jo, s'kom pas, sepse me gjithate ka qenë një, do më thonë, një bizet shumë e shpejt, dhe nuk ishem plan, do më thonë. Shqipëria, po kur erdhe një atje, nuk mendova dy herë këshu me pranu, do më thonë. Po jashtë, kishit oferta të tjera? Kam pas disa oferta të tjera, po ke parasysh, kanë qenë disa zgjedhje edhe nga ana familjes, gocën, këshu gruën, do më thonë familja, ta kem pak afër, bas gjitha të vitve largë, kështu që kam pas shumë, do më thonë, arsye me ardhë këtu në Shqipëri me lutë. E kuptoj, nesër luan ndaj Bylisit, si është gjendja e ekipit për këtë sfidë? Ekipi u përgatit mirë gjithë javën, besoj, edhe mbas ndeshjen kundër Vllaznisë, jemi gati për nesër, edhe besoj që do shfrytëzojmë maksimumit, morim 3 pikë këtu në Bylsë. Besoni se të të merrni ato 3 pikë? Tashi nuk i dihet, po me gjithat e besoj që dhe shkojmë për fitore nesër, dhe japim maksimumin, qëllëm që do bëhot. E kuptoj. Besoni se do të arrinit kualifikoni në Europë me Molla? Normal që qëllimi jonë është Europa, besoj që kemi kualitet për të arri, edhe dhe japim maksimumin qdo ndeshe, kjo puna është ndeshe pas ndeshe, me gjithat e besoj që kemi kualitet si ekipë dhe besu që kemi, do më thonë, gjithë gjonët për të arribë, se jo. E kuptoj. Mirë, me Molla, ke pasur një kontrat një vjeqare tek ekipi finlandezë. Pse u bë kjo shkëputje në ditet e para atë janarit? Qëfar nuk shkon të aty? Jo, nuk o punë që atë jenë Finlandi lozët fillon mars edhe maron tetor, nuk o punë që o shkut dhe jenë një narë. Kështu që maroj kontrat e vjeqare atë jenë Finlandi edhe thëm drejt nuk ishe dëshirë me nitë, sëpse shumë ftoftë, të ke vrasysh edhe gotë, se nuk, të më thonë nga arsye familjare, të më thonë nuk thejo, nuk ishe dëshirë me vazhdu në Finlandi. Si shkoj eksperienca jote atje, ishte një eksperiencë e mirë për ty? Si të duk futbolli finlandez? Po, futbolli finlandez, të më thonë, shumë fizikisht, kështu, po nuk, të më thonë, nuk o shumë, nuk përshtatëm shumë, sëpse nuk eshte ideja si që kom qef me los futbol, po me gjithat e kam pas arsye me shku. Kështu që në bas një viti, unda nga rruga. Si pas të e, cilë është ekipi më i fort i Superligës? Besoj Egnatia.
Beson e Knatja. E thua e kthua e thua e Knatja se luan aty apo? Po normal që thui sepse los tu, po jo vetëm për këtë arsye, po besoj që jemi për mendimin tim, kjo normal, personalisht ndoshta disa njerëzin dakord, ndoshta jo, po për mendimin tim jemi ekip që ka më shumë cilësi se gjithë. Për mendimin tim. Cili është rivali më i fortë i Knatjas? Besoj që janë është Tirana, Vllaznia, këto dy ndoshta Partizani tre ekipe. Po besoj që siç keni pa ju kundër Tiranës, kundër Vllaznis, kemi pas, domethënë, dy ndeshje shumë të mira, po si mund ta fitoshim edhe mund ta humshim, po megjithatë besoj që jemi aty për aty, edhe besoj që jemi ekip shumë i fortë këtë sezon. E kuptoj, Molla. Mirë, është një hap mbrapa të kthehesh sërish në Shqipëri sipas teje. Ke bërë një hap mbrapa në këtë rast që e kthyer sërish tek Ignatia. Tash nuk besoj që është një hap mbrapa, sepse jam lojtar normal, si ti kudo që jesh do japësh maksimumin, kështu që futbolli sot ka ndryshuar, kampionati shqiptar në rritje. Sepse kam qenë me gjithë ato shtet, edhe mund të them që nuk o keq sot me lozë Shqipëri, me gjitha të normal t'je lojtar dhe japësh maksimum në gjithë ndeshe, në gjithë stërvitje, këshu që s'ka lidhe sot ku lozë, ku je, ku si je. E kuptoj. Mirë, si pas e, ku shpallet kampioni Shqipëris? Tash i vështirë ta them, po besoj që Vllaznia dhe Tirana kanë rastet më të mëdha për moment. Po Partizani nuk e shikon? Edhe Partizani, megjithatë, po besoj që Tirana dhe Vllaznia janë më, domethënë, një step më lart për mendimin tim. Mirë, keni luajtur në Sloveni, në Itali dhe së fundi në Finland, cila ka qenë eksperjenca jote më e mirë? Këtë do të veçoje ti. Po, eksperjenca më ime më e bukur personalisht ka qenë në Kroaci, Split. Kam qenë 2 vite gjithë 3 atje dhe kam kalu shumë bukur, besoj që për mendimin tim ka qenë eksperjenca më e mirë personale. E kuptoj. Nga ana e futbollit, jetës, kështu që besoj që ka qenë eksperjenca më e bukur për mendimin tim. Mirë, me Molla, do të kthehem pak te kombëtarja tashmë. Në vitin 2021 ka qenë ndesha jote e fundit në datën 28 mars, Shqipëri-Angli. Apo jo? Po. Ka qenë Shqipëri-Angli ndesha fundit pas një viti, një viti e disa muaj, po. Pse pikërisht ajo ndesha fundit për ty? Ka qenë ndeshje fundi sepse jam larg i vit për momenti, po normal, tash jemi këtu në Shqipëri. Normal që besoj që trajneri Silvinio mund të shikojë edhe lojtarët nga ky kampionat, pse jo? Megjithatë kam qenë pjesë kombëtares shumë vite, 4-5 vite më duket. Po pse jo? Ke parasysh normal, tash duhet më punu fort, më rrit nivelin siç kam qenë. A ke pasur ti një ofertë nga Edrea? Domethënë pas ndeshjes me Anglinë, po flasim. Si, se nuk kuptova, një ofertë për... Për të luajtur në kombëtare? Pas Anglisë, jo, sepse pas Anglisë kam qenë Finlandi dhe... Po, kam qenë në Finlandi pas ndeshës, kështu që nuk besoj që... Nuk arriti asë një ofertë nga trajneria pas sa ndeshës, sepse i do më thonë, mini kampionat që për mendimin e trajnerit nuk ishe... Do më thonë i gachim për kombëtarë, po me gjithë të shi jam Shqipëri, do vazhdoj me punu fort, edhe këshu nodhi qatë nodhi, unë jam do jemi i gachim, sahir që do më thonë kanë nevoj me dho kontributin për kombëtarë. A mendon se rikëthimi të Ignatia do të sjeli ty më afër kombëtares, do të marrësh edhe një ftesë nga Silvinio, me qënë se kampionati ku ishe nuk ishe i preferuar i dëreja, si të temi? Ndoshta po, me gjitha te, ndoshta po, ndoshta jo, nuk e di këte, po unë që akon poshtë kontrolit është puna edhe me dhe rezultate sa më të lartë me ekipin e Njatjas, kështu që qatë vitë vi nuk me ndoj shumë që mund ndodhi, po me ndoj momentin, kështu që momenti është bilësi edhe të fitojme edhe mos e ne qëmë që atë ndodhi. Do me thonë nuk e pasur asë një kontakt dhe më tani nga stafi i Kuqezi, apo jo? Jo, për momentin jo. Mirë, me Molla të urojmë shumë suksese. Shumë faleminderit. Shpresoj që të arrish aty ku ti do dhe të ecë të mbarë tek Ignatia. Okej, rrofsh, miru pafshim. Faleminderit.